bon. Nuk o dosh me pon ka që gatë me shku e mos me mujt na me bos kur një herë një listë e postër nda normale që do të me shushe ka shtetet e tjera. Tani një pyetje hipotetike në bazë përvojës suaj edhe në institucione në KQZ konkretisht, nëse numrin e votuesve e kemi 2.076.290 zyrtarisht sipas KQZ-s, sa beson, sa vlerëson se është numri real i votuesve në Kosovë? E di se është hipotetike. Po i përpjekje paraprësisht me dhënë qendrim timin, duke pas parasysh përvojën time të gjatë, po bëj përpjekje. Unë mendoj që lista jonë votuese nuk shkon se ma shumë se 1.6 milion, nuk shkon, edhe me garancat e tjera po fuli, duke pas parasysh edhe çka mundet me kon minus plus diçka me negativitet, mendoj që dikon 1.7 milion qytetarë kanë të drejtë vote, mirë po normal që këto janë shifra vetëm që unë i mendoj, po realisht mund tjetë edhe mund tjetë dikun dhe më thonë, që aty mendoj 1.7, prej një mund të sillet kështu po thonë prej 1.5 deri në 1.7 mendoj që është reale trupi elektorali Kosovës, apo është numri objektiv, pra nuk më moj me thonë lërek shumë kështu njërë të perfekt kështu e mirë, po jenë disa statistika në KQZ sa votohet. Ke edhin edhe ju edhin e opinion, edhe na e kena ditë sa votojnë, dhe ato shifra japën nga Komision Qendror Zgjedhor. Mirë po problemi kryesor mbetet që këto shifra dhe më thonë a janë përfundimisht të sakta dhe qarta, dhe pse KQZ-a gjithmonë i thotë numrin e daljes së qytetarëve. Sa kanë dalë na e dina gjithmonë. E dina pa ku fa problemi. Mirë po pse është trupi elektoral kaq i madh me 2 milion, ajo është këtë çështje që përmenda ma herët me probleme që kena me listën votuese. Dhe unë e thash, ajo është kusht i parë dhe i fundit për me të vlerësuar zgjedhjet që çdo të është me pas listë votuese të pastrume. Ajo gjithmonë ka qenë kusht edhe për institucionet vendore të Kosovës, por fatkeqësisht deri më sot nuk kemi mujt asnjëherë me pas një listë normale, një listë e pastrume si duhet dhe me njerëz të cilët kanë të drejtë vote si duhet dhe nuk kanë probleme dhe mund të kësaj natyre se a janë ata votues apo nuk janë votues më. Pra, unë mendoj që 1.5 dhe 1.7 milion banor janë realiteti që mund tjetë si trup elektorati plot, pra sa dalim është këtë tjetër muhabet, ose tjetër çështje lërek, sepse mund dalim shumë ma pak, pra mund dalim 800.000, mund dalim edhe ma pak, tash varet për daljes elektoratit, mirë po me drejt vote mund të themi dikon ka 1.5 dhe 1.7 milion banor.